Një grup i antarëve të shoqatës Qamërias si dhe iniciativa të gjithë për luftëtarët kanë organizuar të shtunën mbrëma një event me rastin e 7 vjetorit të themelimit të shoqatës Qamëria. Besim Dinullë dhe Ismail Sinani, organizator të këtij eventi, kanë bërë hapjen si dhe kanë treguar për rrugtimin e shoqatës. Të dashur të pranishëm, është kënaqësi dhe privilegj që unë para ju të bëj dhe të hapur këtë takim shoqëror për ndejë të 7 vjetorit të shoqatës Qamëria dhe iniciativës të gjithë për luftëtarin. Mirë se keni ardhur në këtë eveniment të përcjellur nga di shoqatat, njëra shoqata Qamëria Kosovë dhe tjetra iniciativa të gjithë për luftëtarët. Pra sot, me 23 shtator 2003, festohet 7 vjetori i shoqatës Qamëria Kosovë, ku në bashkëpunim kuptohet me iniciativën të gjithë për luftëtarët. Sekretari i shoqatës Jusuf Kuçi ka bërë evokim kujtimesh në kohën kur u themelua kjo shoqatë. Qëllimi i themelimit të shoqatës Qamëria Kosovë ishte porosia e Isa Boletinit. Unë jam mirë kur është mirë Shqipnia. Qëllimi i themelimit të shoqatës Qamëria Kosovë ishte vetë brëndësia dhe thjerbi i betimit të çdo ushtari. Derisa një plëmb tokë shqiptare mbetet jashtë trungut shqiptar, ne nuk e gëzojmë pavarësinë së cunguar dhe nuk e ndjehemi të lirë. Shoqata Qamëria Kosovë është formu vertikale gjymtir të trupit të quajtur Shqipëri. Jugu mbetet dhe janë këmbët tona, të cilat nuk mund t'i ngrejmë në këmbë. Pjesën dhe rënjat, varet dhe ninullat tona i kemi atje në Qamëri. Ki kuvendi inë në Mitrovic, si kur e din të mirë strategjin dhe këto duhet të themelohe edhe nga këto fillojnë me aktivitetet tona. Ishtë themeluesi shoqatës Nexhme Muçiçi ka thënë se pa Kosove, pa Qamëri, nuk ka Shqipëri. Shoqata Qamëria Kosovë nuk po bën asgjë tjetër përveç asaj që kemi detyrim të gjithë. Po e sensibilizojmë në çështje që ja kemi borx, e kemi amanet. Unë çdoherë e thëmë dhe në rrethin tim ku unë ri, ku jetoj, ku veproj, thuhet për çdo ditë se pa Kosovë edhe Qamëri nuk mund të ketë Shqipëri. Pra, po mundohemi t'ja dhëm hakun të sensibilizojmë, të ngritëm aty ku e ka venin dhe ku e meritëm. Sekretari iniciativës të gjithë për luftëtarët ka treguar për qëllimin e aktivitetet që ndërmer kjo iniciativë, të cilat kryesisht janë humanitare, por ka edhe të tjera. Ne si iniciativë të gjithë për luftëtarën, jemi afër 2 vite që kemi përmu këtë iniciativë. Qëllimi i kësaj iniciative është organizimi i aktiviteteve kryesisht humanitare, organizimi i aktiviteteve të organizimit të tubime përfitimore për dëshmorët, invalidet, veteranët, por edhe një lloj tjetër organizimi që dhash zoti edhe masket ato për aty në problemeve, po në programin tonë kemi edhe një pjesë të asaj të mire që nëse rastisht do të ketë ndonjë mosmarrveshje mes shqiptarëve që të ndërhyjmë edhe të mos ketë asnjë mosmarrveshje, probleme të vogla apo larg qoftë edhe gjakmori. Mirënjohje e veçantë u nda për ish-themeluesin e shoqatës Nexhme Muçiçi, i cili u shpall kryetar nderi, ndërsa mirënjohje u ndan edhe për të tjerë të pranishëm.